se cilat do t'jen pagat me ju në pushtet, si e pat nëse mund t'a elaboroni pak këtë vendim të qeverisë? Ta ne t'ju them drejtën, çështja e pagave nuk duhet par vetëm në aspektin e një buxheti vjetor, por duhet të ishte lidhur jo vetëm me zhvillimet vjetore ekonomike të një vendit, po edhe me atë që ne e konsiderojmë si problemin bazik të familjeve kosovare, që është rritja e madhe e çmimeve dhe inflacioni, që jo patjetër ndodh për shkak të politikave tona të brendshme. Ndonë se jemi të ekskluzuar më shumë se shumë vende tjera për shkak të deficitit të lartë tregtar, por gjithsesi ka një gjendje alarmante në vendin tonë tash e 4 vite. Pra për herë të parë në historinë e Kosovës, brenda një mandati 4 vjeçar, indeksi i çmimeve, ajo që e mat inflacionin në Kosovë me qenë më e thjesht, ka shënuar rritje rekorde prej 22%, 22 pik. Pra në mesatar, inflacionin në Kosovë për 4 vite është 22%, që do të thotë që çdo kosovar do të bëjë spaku për 4 vite të ardhurat e tyre të kishin spaku për 22% më të lartë. Në qofë se kanë spaku 22%, do të thotë që kanë humbër vetëm 4 vite, e unë me atë që farë kanë pare, që farë përshonë vazhdimësi, në gjitha anë të Kosovës, që është ja përbalushmërisë, pra mungesës të hyrave të mjaftushme për këtë nivel të rritjes së çmimeve është brenga kryesore qytetarëve tonë. Sa për krahasim, se tani e kuptoj që inflacioni sot është vetëm e Kosovës. Le të jemi qartë, ka ndodhur një proces pandemik, ka ndodhur një proces i post-pandemik, ka ndodhur një proces i luftrave të ndryshme nëpër botë, po kush i qen të dhënat e UNDP-s, për shembull, 4 vite më parë, një kosovar, një familje kosovare, do t'i shpenzonte 35% të pagës, pra një tretën prapërsisht të pagës, në gjëra ushqimore, 4 vite më parë. Sot, një familje kosovare shpenzon 60% të tyrave dhe veta në gjëra ushqimore në fillim të muajit. Pavarësisht edhe rritjes së pagave, 3 herë u tha nga kjo qeveri, janë rritur pagat deri më tash. Pa mjaftueshëm, sepse norma inflacionit është rekorde, e pa precedent për Kosovën, historikisht e pa precedent. Po si është, më fal, në raport me vendet e tjera të rajonit? Por 4 vite më parë në rajon ishte 25%, sot është 26%, e në Bashkim Evropian ishte 13%, vazhdon të jetë 13%. Pra shqoni, gjitha vendet... Po si Kosova thënë raport me vendet e tjera të rajonit? Pra ne jemi 35% ishim përpara, 4 vite më parë sot jemi 60%. Pra shqoni çfarë ka ndodhur? Inflacioni ka godit gjitha vendet e rajonit, ka godit dhe Evropën. Tyrat është më keq. Konsumin. Po, pra shqoni, mesatarja e rajonit është 26% sot. Në qoftë se pra shqoni normën e inflacionit në Kosovë në këto 20 vite të fundit, nuk ka ndodhur një periudhë që për 4 vite të kemi rritje kaq të madhe. Pra në qoftë se indeksi i çmimeve ka qenë vitin 2021 105, sot është 129. Pra 24 pikë rritje. Tani zdu të flasë me numra, unë të pysë familjet kosovare, çmimi bukës është rritur prej 35 cent në 50 cent, çmimi qumshit është rritur prej 88 cent në 1 euro e 20 cent, çmimi vajt ka qenë 70 cent, sot është 1 euro e 22 cent, pra këtu e në qështet që familjet kosovare se cilën ditë balavachuhën. Por dhe në Evropë kanë pasur rritje çmimeve, po shqyqoni që farë ka ndodhë, atje fuqia blirë se është mbajtur konstante. Pra Bashkimi Evropian e ka menaxhuar më së miri. Ka qenë 13%, ka pas inflacion, pra mbeti 13%. Po çfarë ti thua një familje kosovare sot, që 60% pagës fillim të muajit i shkon për ushqim. A mbetet tyra për edukim, për investime, për shëndetësi, për shkollim të fëmijëve, për pushim fundja. Pra kjo gjendje është bukur e rëndë dhe prandaj shteti ka dy përgjegjësi, sepse ne po flasim për një sektor publik, për një sektor, janë dy shtylla të shtetit, është sektori publik dhe shtori privat. Unë si kryeministër e kam shumë më të lehtë rregulloj çështjen e sektorit publik. Prandaj dhe kam propozuar se çysh në javën e parë të qeverisë ime, dhe ky buxhet do të jetë i rishikuar, ky është ajo çfarë është prezantuar do të jetë i përkohshëm. Është i përkohshëm ky çu. Po pra, pas në shkurtë në qeverisën time, ne do të bëjmë rishikimin e këtij buxheti dhe në këtë rishikim të buxhetit do të ngrisim proporcionin e pagave brenda buxhetit nga 24% sa ka qenë me qeverinë në 30%, sa është standardi normal evropian. Rishikimi i buxhetit mund të ndodhë pas 6 muajve. Mund ndodhë menjëherë kur ke shumicën parlamentare. Unë po ju them javën e parë vendimi i parë i si kryeministri është që koeficienti i pagave në sektorin publik të 150. Por s'po zgjidhë problemin e gjitha pagave në Kosovë. Keni vënë edhe krahasimet, nëse i kemi rrezia do t'i shohim edhe në grafikën që keni prezantuar pra se mund ta keni grafikën, do të flas shumë qartë sepse i kemi grafikat tash do t'i shohim sigurisht do t'i sjell edhe rrezia. Po shqiptoni po flas për 80.000 punëtor të shërbimit publik në Kosovë dhe janë edhe 300.000 të tjerë të sektorit privat. Po, krahasimin me pagat, se sa janë me vetëvendosjen dhe sa do të bënë në një qeverisje të LDK-s. Vetëm drejni këtë rrezia, pra ajo krahasimi me
pagat. Jo, jo, s'është kjo, do t'i shojmë. Jo, shojnë... është kamera, që s'ka rëndë, që këtu e kam. Dhe me thënë, po. Në janar, si pas projekcionit e qeverisë, një mësus do të këtë pagën 670 e njera, mesatore, e kjo? Po, kjo është po. Pra, sot paga 660 euro, në janar do të bëtë 671 me këtë rritje prej 0.5. Për ndryshe, ka dhe interpretime se kjo rritje është jo ligjore, sepse është rritja e koeficientit të çmimit të vitit. A ka drejtë qeveria të bëjë këtë rritje? Është ligji i pagave, këta me ligj buxhetit po ndryshojnë koeficientin e ligjit të pagave, që është absurditet, po tani këtu shteti ka humbur seriozitetin brenda kësaj qeverisë, këta se kanë çarta çka po bëjnë. Sidoqoftë, po them është i përkohshëm sepse në shkurt ne do të rishikojmë një mësues që e merr sot pagën 660 euro me koeficientin 150 do të marr pagën 840 euro. Në javë të parë, një infermiere që merr pagën 605 euro do të marr pagën 825 euro. Një polic sot në Kosovë e merë pagën 550 euro, pagën basë, me ne do të merë 200 euro më shumë gjithë muaj 750 euro, njëjtë për ushtarë, njëjtë për zarfiks, njëjtë për mjekë, njëjtë për gjitha kategorinë në Kosovë. Ju po thoni në buxhet ka hapësirë që të bëjnë këto përmirësime që të ketë rritje të pagave në reformë? Adriatik, buxheti i një shteti është si buxheti familjar. Edhe ai ndohet proporcionalisht kryesisht në tri pjesë. Çdo shtet është praktikisht pothuajse njëjtë. 1/3 ndohet për paga, 1/3